Ehëna ishte dita e pestë që Ekrem Bajrovi që kaloi mbrapa qelis nën masën e paraburgimit. Të dyshuarin për krime lufte, Prokuroria Speciale më ton t'alë për gjatë në burg, kur t'i ngrita këtë akuzën për vepra që dyshohet se kreu në rajonin e Pejës. Krimet e ti do të gjykoheshin edhe nëse Bajrovic nuk do të paracitej vetë në gjykatore, qysh edhe do të ndodhë brenda pak muajshme të dyshuarit e tjerë. Në fillim të vitit të ardhshëm mund të priten akta akuzat të para për gjykimin e mungesë. Gjykimi në mungesë që do të nisë aplikuari për herë të parë prej ndryshimit të kodit penal në 2019 do të përfshijë edhe një lloj krimi për të cilin në Kosovë është dënuar veç një person. Për momentin i kemi 4 raste cilat kanë plotësuar kushtet për gjykim në mungesë për dhunën seksuale gjatë luftës. Para se gjykimet në mungesë të nisin, Prokuroria Speciale veç se ka kërkuar arrestimin e të dyshuarve jashtë vendit, si që tregoj ekskluzivisht për klanin Prokuroria Speciale për krime lufte, Drita Hajdari. Po, dje Trajan, ne veç kemi lëshuar për mes gjukatës shumë letërshtime ndërkomtare, për mes së cilve ekziston mundësia e arestimit të tyre për mes Interpolit. Mirë po, në pritje në arestimit të tyre, neve na është kriju kjo mundësi për gjykim në munges. Krimet e luftës së fundit në Kosovë pohetohen edhe prej një prokurorie me seli në Hagë. Pavarësisht deklarimeve të her pas hershme se prokurori i specializuar do t'i ndjek krimet pa dallim etnie, delse deri tani nuk ka kërkuar asnjëherë bashkëpunim nga Prokuroria Speciale e Kosovës. Jo, ende jo.